Republika e Kosovës vazhdon të tregojë solidaritet dhe përkushtim ndërkombëtar për mbrojtjen e të drejtave të njeriut, duke ofruar mbrojtje të përkohshme për gazetarët ukrainas dhe familjet e tyre të rrezikuar për arsye të luftës në Ukrainë. Ky vendim, si plotësim i vendimit të marrë në vitin 2022 për 20 gazetarë, ka për qëllim që të rrisë numrin e gazetarëve ukrainas, të cilëve Republika e Kosovës do t'ju sigurojë strehim të sigurt. Mbrojtja përkohshme do të ofruhet në përputhje me ligjin për azil dhe do të ketë efekt më një hershëm nga data e hyrjes në fuqi të këtij vendimi. Gjatë qëndrimit të tyre në Kosovë, këta persona do të jenë të detyruar të respektojnë legjislacionin në fuqi dhe do të gëzojnë të gjitha të drejtat që ky legjislacion ju garanton. Duke marrë parasysh urgjencën dhe rëndësinë e kësaj çështje, Ministria e Punëve të Brendshme do të vazhdojë të udhëheqë procesin, duke bashkërënduar procesin me institucionet relevante për të siguruar që mbrojtja e ofruar të jetë të përshtatshme dhe në përputhje me rrethonat konkrete. Andaj, duke marrë në konsiderat rëndësinë e këtij vendimi, kërkoj miratimin në panim të kësaj nisme. Ju faleminderit.